Partia Demokratike ka qeverisë 13 vjet në Shqipëri. 92, 97, 2005, 2013. Është detyrë e saj morale, me që përfaqëson mlefin anti-komunizëm të atyre viteve, kjo s'do të thotë që është parti vetëm e të përnjekur politik. Dhe përnjekur politik kanë qenë shoqat, po duan të bëjnë partinë vete. Dhe un kam bindjen time për të ndarë çështë i përnjekur politik nga regjimi, i përnjekur politika që janë Biqir Balluku, Petre Dume, Hito Çako, Toti Luboja, Amerali, që i ketë gjithë fëmijët e tyre apo nipët e tyre që janë ndarë Partisë Socialiste. Pra, edhe antikomunist në shpirt, pra kundër atij regjimi që i çoi deri në ushqyerje distrofike. Kur nuk ka pas kurajo për të hapur dosjet e sigurimit të shtetit. Unë mora një nismë ligjore në parlament. Bravo. Mori 30 vota. Unë them sot publikisht, sot. Nuk ka qark, edhe e them publikisht, që nuk ka bashkëpunëtor sigurimit të shtetit mbrenda nga dyja partitë politike që janë sot në kuvend. Dhe pyetja ime në seancën e fundit kur ka raportuar Genta Sula, i kam thënë, a më thua se Lulzim Basha dhe Dirama kanë sjell listë për të verifikuar tek autoriteti dosjen e kandidatit? Dhe ajo më ka bënë dorë zero. Pra, jo që kam patur non-stop në vite, por kam prapmër. Nuk ka qark, po e them me bindje. E sot duhet jetë Muri, rreth 31 bashkëpunëtor sigurimi të shtetit në parlament.